Jemi tani me lajmin më të fundit. Presidenti Thaçi që ndodhet në Tiranë, në ambientet e Hotel Plaza, po zhvillon një aktivitet ku do dekoroj personalitetet shqiptare nga fusha e kulturës dhe shkencës. Ndjekim këtë aktivitet. Të ju dekoroj me medaljet e pavarësisë e në të një të kohë dhe me medaljet tjera për kontributin tuaj për lirinë e Kosovës, për frymëzimin e rezistencës për çlirimin e vendit, për pjesëmarrjen e drejt për drejt, për inkurajimin e madh që na keni dhënë, e natyrisht edhe në forcimin e identitetit ton kombëtar, por edhe tash në mishërimin e vlerave euroatlantike, prandaj ju keni qenë gjithmonë edhe burim frymëzimi për ne dhe gjithatë që sot shteti Kosovës mund të bënë është tjetë mirë njës për ju, kjo është puna me vogël që mund të vëjmë, rëndaj vlerëni që si presidenti vendit të shpërndaj këto dekorata, por në tjetën të nkot ju falenëri shumë për gjithat kontributi jashtë zakon shumë historik dhe emblematik që këni bërë për shkencën, për kulturën, për rezistencën, për lirinë, për pavarësinë e Kosovës, dhe naturisht edhe për këtë hapsirë të përbashkët shqiptare që vlerësoj që një komunikim i tillë ka munguar gjatë historisë, ne kemi tani shansin historik, shansin të cilin do të shfrytëzojmë edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, edhe në Maqedoni, edhe në Malzi, edhe në Preshev, edhe në gjitha hapsirat ku do që jetojnë shqiptarët. Edhe njerë faleminderit shumë për jush. President, tash pa humbur kohë po filloj me ceremoninë e ndarjes së dekoratave presidenciale, duke u bazuar në kushtetutën e Kosovës, në ligjin për presidentin dhe ligjin për dhënien e dekoratave, si dhe rregulloren mbi llojet e dekoratave. Presidenti i Republikës së Kosovës sot dekoron 15 personalitete të shquara shqiptare. Me urdhrin e pavarësisë që nderohen kryesisht personat për kontributin e tyre të lartë për pavarësinë e Kosovës, dekorohet Zoti Gjevahir Spaheu, të cilin e ftojmë që të pranoj dekoratën. Kushdo që dëshiron të marrë fjallën, mund të marrë fjallën, mirë po lutëni që tjeni prapërsisht rreth një minutë. Me urdhrin e pavarësisë dekorohet edhe Zoti Shaban Sinani, që po ashtu e lusim të pranoj dekoratën. Po të lutem. Profesor, me urdhën e pavarësisë dekorohet edhe Zoti Shaban Sinani. Gjithashtu, Shkëlqësia juaj, Presidenti i Republikës së Kosovës, Hashim Thaçi. Unë ju jam shumë mirënjohës për këtë vlerësim kaq të lartë që më bëhet prej jush, prej kryetarit të shtetit të pavarur të Kosovës, dhe dëshiroj të them se e çmoj për çfarë nuk kam bërë për të merituar këtë motivacion, jo për çfarë kam bërë. Faleminderit. Gjithashtu me dekoratën e njëjtë dhe me motivacionin e njëjtë, nderohet edhe Zoti Mojkom Zeqo, cilin eftojmë të panojt dekoratën. Gjevahir Spaheu, Shaban Sinani dhe Mojkom Zeqo dekorohen nga Presidenti Republikës së Kosovës
për angazhimin e tyre atëdhëtar dhe për publicistikën e tyre, gjithnjë mbështetje për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, të cilët ndikuan fuqishëm në përbashkimin e mendimit demokratik dhe çlimtar. Zoti President, të nderuar pjesëmarrës në këtë ceremoni me shumë kuptim, lërsimet adekuate janë pjesë e një kulture të etikës, të vetëdijes, por dhe të asaj që quhet qytetërimi shqiptar. Çdo vlerësim mund të ketë konvencionalitetin e vet, por mos harrojmë se pa ato nuk mund dhe ato me ato mund të krijojmë vetëm një simbolik. Dhe pa një simbolik të dritshme, të kuptueshme, të moralshme, nuk mund të bëhet një histori. Falenderoj shumë zotin president për këtë vlerësim. Jemi shumë mirënjohës të asaj ngjarje epokale që pati në fund të shekullit të 20 edhe në fund të mijëvjeçarit të dytë që i bjet. Liria e Kosovës është një ngjarje që ndodhi një herë në 2000 vjet. Jemi të lumtur, jemi të privilegjuar që jemi dëshmitar dhe pjesëmarrës në këtë ngjarje epokale. Faleminderit. Faleminderit. Me urdhrin e pavarësisë, pas vdekjes dekorohet edhe politikani i njohur Sabri Godo. Ftojmë përfaqësuesin e familjes Godo që të pranojë dekoratën. I Zoti Godo nga presidenti tha që dekorohet me motivacionin si politikan i shquar, mendimtar dhe mbështets i palëkundur i aspiratave të popullit shqiptar në Kosovë për së ndërtimin e Republikës së Pavarur të Kosovës. Kam emocionin dhe përgjegjësin të flas në këmbë të babait dhe nuk është përgjegjësi e vogël se ai dinte të gjente gjithmonë fjalët e duhura në çdo moment. Sidoqoftë di të them që për babain çështja e Kosovës ishte një çështje që e kishte shumë për zemër. Dhe ndonë se ishte një njeri që i përmbajtur në natyrën e tij, e jetoi me shumë gëzim, me shumë hare, me gëzim të vërtetë pavarësinë e Kosovës. Dhe them që do ishte vërtet i gëzuar për këtë motivim, për këtë dekorat të motivuar në këtë mënyrë që i jep i nderuari presidenti Thaçi sot. Babai ishte i sigurt në fuqinë e vlerave të përbashkëta dhe bashkimit të vlerave në çdo fushë të shqiptarëve të gjithë kombit për të pasur një komb dinjitos, për të pasur një komb të lirë në mendje dhe në veprim, një komb të pacënueshëm nga bota që na rrethon dhe një komb që të mund të eci me kokën lart, vetëm duke bashkuar vlerat dhe mbi fuqinë e vlerave të përbashkëta. Prandaj them që do të gëzohej duke parë rrugët e përbashkëta që po bëjmë udhën e përbashkët që po bëjmë dhe duke ju falënderuar në emër të familjes, uroj që udhët tona të përbashkëta të ndrisin çdo ditë më shumë. Faleminderit. Me urdhrin e pavarësisë dekorohet edhe zoti Ekrem Barda, të cilin e ftojmë të pranojë dekoratën. Presidenti tha që zoti Barda e dekoron për kontributin e tij të vendosur jetësor në mbështetje të pavarësisë së Kosovës, lirisë dhe prosperitetit të saj. Gjithashtu si figurë shquar politike dhe përbashkuese diasporës shqiptare. Them një ëndër që e papritur, por ndodhi që unë sot jam para Presidentit të Republikës së Kosovës, Hashim Thaçi. Kjo ditë ishte e pabesueshme, por u realizua. Më falin. Një minutë, brenda një minutë. Falenderoj Presidentin e Republikës të Kosovës, zotin Hashim Thaçi, për nderin dhe vlerësimin që më bët, për punë që unë kam bërë për pavarësinë e Kosovës.
dhe gjej rastin të vlerësoj luftën heroike të UÇK-s dhe komandantin e saj, juve sot president Thaçi. Faleminderit. Faleminderit gjithashtu. Pas vdekjes me urdhrin e pavarësisë dekorohet zoti Vladimir Prela. Ftojmë përfaqësuesin e familjes Prela që të pranojë dekoratën. Zoti Prela dekorohet nga presidenti Thaçi për kontributin e tij të gjithanshëm jetësor deri në momentet e fundit për realizimin e pavarësisë, lirisë dhe Republikës së Kosovës, si publicist, figurë politike dhe si diplomat. Do të isha që të ishte ladi a i, që ta kishte këtë në knajsi, që unë do të qua një kurorzim të ndërësti, të një ndërët madhe që në jetën tonë të përbashkët, atë e kanë tjekur në vazhdimësi, që u dedikua me shpirt një qështjet madhe, dhe për këtë arsye, zotin Thaçi, zotin president të ndërruar të Kosovës, e falenderoj në emrin tim të fëmijëve të mi, që gjithashtu e përjetojnë me një gëzim të veçantë këtë ngjarje. Faleminderit. Faleminderit. Përveç nderimit me urdhrin e pavarësisë për disa personalitete që me punën e tyre kanë kontribuar në fusha të veçanta, si në arsim, shkencë, kulturë, rini, sport, siguri dhe në shërbimin civil, presidenti Thaçi këto personalitete ose familjet e tyre sot i nderon edhe me medaljen presidenciale. Kemi qenë në transmitim të drejt për drejt për gjatë kësaj kohë të ndërruar shikues të kësa presidenti i Kosovës, zoti Thaçi, po shpërndan dekorata për personalitetet shruar pra shqiptarë. Do shkojmë në publicitet tani, bashkë do të qemi në fleshin informativ. Ka flesh pra më tha Iri? Po këshu më tha? Përshëndetje për gjithë, ky është flesh informativ i orës 15:30. Presidenti Nishani tha se për të dekretuar ose jo ligjin e mbetjeve do të vendos pasi të dëgjojë shoqërinë civile. Nishani pohoi se me ligjin në fjalë janë duke punuar specialistët dhe këshilltarët e tij. Një foshnjë dy ditë që ndroi jetë dje në maternitetin e Pogradecit dhe policia procedoi penalisht mjekun e pediatris, shefi i pavionit, tha se foshnja psoi një infeksion lëkure, ndërkohë që pritet përfundimi ekspertizës. Gjyqtari Beratit Qyqyri Çopo i akuzuar për korrupsion pasiv ka kërkuar sot në gjykat ballafaqim me gruan të cilës i kërkonte lidhje intime. Gjykata e krimeve të rënda shtyu seancën ndaj tij pasi kërkoi të njihej me gjithë dosjen e prokurorisë.
Prokuroria zbut akuzën për dy të dyshuarit si autor të vrasjes së Aslan Kërtushës në Durrës në 1 mars të këtij viti. Nuk dihet me çfarë argument kushërinë Gëzim dhe Bledar Kajno tani do të gjykohen për vrasje në kushtet e tronditjes së rënd psikike. Për herë të parë, pasi u zgjod presidenti i Kosovës Hashim Thaçi viziton Shqipërinë gjatë konferencës për shtyp me homologun e Shqipërisë Bujar Nishani, deklaroi se Shqipëria është zëri i shtesë i Kosovës. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha priti në një takim ambasadorin Christopher Hill, diplomat i parë amerikan rezident në vendin tonë, tha se është e pamundur që një vend të kërkojë të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian, kur nuk ka një administratë dhe parlament të pastër. Ish-pronarët i kanë shkruar një letër Komisionit të Venecias, letra pasi e konsiderojnë të parësueshëm vendimin e gjykatës kushtetuese pas shqyrtimit të ligjit të pronave, kërkojnë që komisionerët e Venecias t'i dëgjojnë dhe të marrin parasysh pretendimet e tyre. Inspektoriati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit ka nisur sot një operacion në Vlorë për prishjen e së paku 100 objekteve. Ndërhyrja i hap rrugë projektit për sistemimin e rrugës Gjykata Akademia e Marinës dhe rruga Duro Shaska. Mungesa e infrastrukturës rrugore, mjeteve të transportit për nxënësit në shkolla, por edhe ndotja nga mbeturinat ka ngritur në protest banorët e fshatit Daullas në Fier. Populli kolumbian ka refuzuar marrëveshjen e paqes mes qeverisë dhe grupit Rebel Park gjatë një referendumi të mbajtur të dielën. Presidenti i vendit deklaroi se do të vazhdojë të punojë deri në fund për të arritur paqen në vend. Dështon referendumi për shpërndarjen e refugjatëve në Ungari, shkak është pjesëmarrja e ulët në votime. Kryeministri Viktor Orban tha se do të propozojë ndryshim të kushtetutës për të njohur rezultatin e referendumit. Gjatë vizitës në xhamin e Bakus në Azerbajxhan, Papa Francesku u shkputcë si një musliman i vërtet, ndërkaq gjatë qëndrimit në Gjorgji, Papa tha se homoseksualët dhe transvestitët duhet i pranojmë siç do të bënte Jezu Krishti. Yoshinori Oksumi nga Japonia ka fituar sot çmimin Nobel në mjeksi 2016, ati është njohur zbulimin autofagji, përkatësisht mënyra se si trupi riciklon komponentët qelizor. Dy nga futbolistët e Akademisë së Kuksit, U17 dhe U19, kanë përfunduar në urgjencën e spitalit ushtarak pas dhunës së psuar në fushën e Laçit. Presidenti i Kuksit, Safet Gjici, ka kërkuar Federatës Shqiptare të Futbollit të reagojë. Gravitet nga maska të veshur si policë në nënkërcënimin e armëve, ylli televiziv amerikan Kim Kardashian ngjarja në një hotel luksoz në Paris, ndërsa mësohet se autorët kanë marrë stoli me vlerë miliona dollarë. Ju njoha me fleshin informativ të orës 15:30. Jemi bashkë në studio të nderuar shikues në transmetim të Drejt për Drejt në rubrikën Opinion, e teksa pritet se çfarë do të vendos presidenti i Republikës Zoti Nishani në lidhje me ligjin për importin e mbetjeve, është duke u këshilluar, siç tha ai, me këshilltarët se çfarë do të bëhet më pas, nëse do të kthehet apo jo ligji për mbetjet. Ne rikthejmë debatin në studio këtu në News 24. Me ne në studio është sot Zoti Bardhyr Baltaza nga industria e riciklimit. Përshëndetje, mirëseerdhët. Mirëseerdhët. Rivjen deputeti i Partisë Socialiste Zoti Eduard Çalsi, përshëndetje, mirëseerdhët. Mirëseerdhët. Nga ana tjetër është Artan Manushaqi, aktivist i shoqërisë civile. Përshëndetje, mirëseerdhët. Profesor Jaki, mosar. Profesor Jaki. Okej. Okay. Dhe Ilir Sinana, gazetar News 24. Përshëndetje, Ilir, mirëseerdhët. Me qënë se jemi shumë veta të thonë në studio, ku është limituar, do doja përgjigje sa më të shkurtër brënda mundësive. Unë do doja vetëm pak një ndërhyrje fillestare, Zoti Balza, me qënë se industria riciklimit është ajo që tha se ne kemi nevojë, nuk e plotësojmë dot nevojën tonë me aq sa riciklohet në Shqipëri. Ju keni një fabrikë apo jo që riciklon letrën dhe bën kartona për ambalazh. Çfarë kapaciteti ka? Sa ju vjen juve nga tregu brendshëm dhe sa kërkoni plus? Fabrika jonë e riciklimit letrës është 2000 tonë, kapaciteti është 2000 tonë në muaj. Në muaj. Efektivisht punojmë me 500-600 tonë në muaj, jo më shumë. Edhe kjo, gjithë kjo letër e grumbulluar
vjen nga grumbulluesit që janë të vetë punësuar. Pra nga njerëzit që në shohim nëpër kazanë. Nga njerëzit që jo e keni gabim nëpër kazana. Njerëzit mbledhin nëpër industri të ndryshme. Kudo. Kudo. Ku janë burimet kryesore, kazanat kanë 1 apo 2% të letrës. Okay. Nga industri, pjesa kryesore është nga industria dhe nga tregjet e mëdha të shpaketojnë supermarketet, do me thënë gjithë këto tregjet e mëdha që pikat e tregtisë madhe. Po nga lëndë fillet, për shumë, vjen? Nga lëndë fillet mund të vinë në isasi shumë e vogël. Nuk vinë qëtë. Ishte ka tentativa, por e keqa e lëndë filleve është kjo që duke qenë se në lënd fill hidhen gjitha bashkë. Para hidhen gjitha bashkë dhe përzihen dhe bëhen pis, ne nuk i shfrytëzojmë dot. Dhe në këtë gjendje është gjithë industria e riciklimit, jo vetëm fabrike letërsh time, por është gjithë industria e riciklimit, plastikës, aluminit, petit, gjithçka funksionon me këtë. E qartë, për 25... kjo më intereson, keni 2.000 tonë në muaj kapacitetin, merë një 500-600, pra diçka mbi 25%-30%, dhe ju kërkoni të drejtën që të gjeni lëndën e parë kudo. A pra mos jeni të kufizuar vetëm nga vendi. Ne... Ky është elbi. Shiko, historia është fare e thjeshtë. Kemi bërë në investimet, investimet tona janë 10-15 vjeçare. Nuk ka pas kufizime të tilla. Domethënë edhe... kur u ndërtuan këto fabrikat e riciklimit, u ndërtuan me idenë që marrim dhe nga vendi dhe importojmë. Po. Nuk u mendua që do marrim nga vendi. Sepse duhet kuptoj një gjë, që përsa i takon letrës dhe plastikës, unë di të them një gjë që është shumë e sakt. Sot letra riciklohet me 10 herë në Europë. Po. Edhe ajo, siç e dimë gjithë, përbëhet nga fibra, nga celuloza, që her pas here shkurtohet. Dhe për ta rindërtuar një letër është e nevojshme të futet deri në 5% letër e virgjër, letër nga pylli, që është me celulozë të virgjër. Pra kjo mungesë, kjo kërkesë do jetë e vazhdueshme gjithkohon, jo vetëm për ne, po të gjithë ricikluesit e letrës. E njëjta gjë ndodh edhe për plastikën. Në qoftë se plastika sot riciklohet, mund të themi që janë ricikluar deri në 100 herë plastikat në Europë, se Europa riciklon gjithë mbetjet. Atëherë edhe përsa i takon plastikës, e njëjta gjë ndodh. Duke u riciklu shumë herë, duke kalu në stresin e temperaturave të nalta, ajo plastik fillon deformohet dhe është e domosdoshme që për ta përmirësu strukturën, qarë do me thënë deformohet? Deformohet ai struktura, vargu i karbonit, që ato janë gjitha karbon, dhe kjo do bëjë që kur nërtohet një qese, qese do jetë e shtremët, nuk do mbaj do të. Duhet pas parasysh një gjë, industria riciklimit 80% të produkteve i eksporton jashtë vendit. Dhe duke eksportuar, ne nuk mund të bëjmë të çojmë eksporte që nuk janë të cilësisë ndërkombëtare. Dhe e njëjta gjë, plastika ka nevojë për këtë 5-10% plastik të rinovuar që gjendet në plastikën e. Po. Okej. Okay. Përpara se të kalojmë, po, edhe i pyet shumë teknike për zotin Shalsi. Kisha që pastaj të kalojmë fjalën te kundërshtimet për këtë. Jo, më shumë me interes kronologjik, historik. Si lindi zoti Shalsi ideja që ju të propozonit, ju pyeta edhe në kaluar pas patëm kohë për përgjigje. Çfarë ndodhi? Erdhi industria e riciklimit dhe ju tha pse na lat kështu dhe ju ulët të hartonit një projekt ligj. Ju tha kryeministri Rama, ai ta bëjmë këtë projekt ligj. Si ndodhi? Komisioni Vëmendëri dhe Prodhuese, që u kam fatin privilegjin që ta drejtoj që prej vitit 2013, ka ndërmarë një numër të konsiderueshëm dëgjesash me shoqërinë civile dhe me grupet e ndryshme biznesi. Një nga grupet e biznesit që ka qenë në komision është edhe sektori i riciklimit, që para një viti e gjysë na treguan për vështirësitë që kishin me gjetjen e lëndës për ta përpunuar. Para 2-3 muajsh morëm disa sinjale të forta, një kompani ishte zhvendosur, dy të tjera, njëra ishte licencuar, tjetra bësh gati të shkonte në Serbi, një tjetra në Kosovë, një tjetra në Maqedoni, një në Pogradec dhe një në Delvin në Mosgaboj, ishin Devol, ishin të mbyllura. Pra në Elbasan dhe një në Devol. Pra në Elbasan dhe në Devol, pra morëm një sinjal që industria e riciklimit
është në kufit e mbijetesës. Madje, për çështje muajsh, do duhej të zhvendoseshin nga Shqipëria. Dhe zgjedhja që ne kishim, ishin dy. Një është të mbyllnim sytë, thonin, le të ikin Maqedoni, Kosovë, Serbi, Kroaci, ku di un ku. Jo, e qa, një tjetër, kjo, kjo ishte... një, e dyta, paralisht me këtë, komisioni ka qenë kontakt me qeverin dhe kemi një situatë ndryshe nga 2013-ta që janë ato argumente që unë ja u kam thënë. Pra nisja, për të gjithë ato, për të gjithë ato, por dy janë premisat. Një është rreziku i largimit të kompanive të riciklimit dhe kishim fakte, nuk kishim hamendësime dhe e dyta, ndjekja se ç'po ndodh me qeverinë në kuadrin e mbetjeve. Pra jemi aty ku ishim 2013-ën? Jo, nuk jemi atje. Se ku jemi? Ka 1 2 3 4 5 6 arsye që unë i kam nxjerr. Okej. Kalojm pak fjalën tek Artani. Zoti Shalsi përmendi që janë zhvilluar dëgjesat her pashershme në shoqërinë civile. Kemi nevojë për ekipin. Në të situatë jemi pas protestës dy ditë më parë. E zonë shoqë, nisi na jemi kështu me pika pra. Po sigurisht. Jemi të shqetësuar për 1 2 3 4. Sigurisht jemi të shqetësuar pikërisht edhe jo në replikë, por edhe në për të dhënë argumenta të zotit Shalsi. Zoti Shalsi sapo përmendi tani citoi Komisionin Veprimtarisë Prodhuese, pra mjedisin e kisha harruar në citimin që sapo bëri tani. E kisha harruar, mjedisi ka tre komponentë. Qendrimi zhvillimi qëndrueshëm, falni, ka tre komponentë. Ka ekonominë, ka mjedisin, ka dhe teknologjinë. Pra, të gjitha këto komponentë i përgjigjen cilësisë jetës, fut shëndetin, fut edhe zotrinë e nderuar që ka biznesin. Ne nuk kemi problem me biznesin, nuk kanë anat e mojnë. Përkundrazi me biznesin jemi palë. Po këtu ka probleme të tjera, qoftë në legjislacion, qoftë në mënyrë se si është operuar me legjislacionin. Atëherë, nëse do të ishin Zoti Shalsi, më fal, vetëm një diçka. Nëse do të ishin pa, atëherë do ndërpresin. Përfaqësuesi i ekipit ka thënë as mandjen fare për industrinë e riciklimit, Zoti Shalsi flutur. Më fal, faqë në prem, të ruajmë një lloj etike, nuk ka problem. Edhe më ndryhyma, unë nuk shqetësojmë. Jo, po flet si përfaqësuesi i ekipit apo si individ? Unë po flas si përfaqësuesi i ekipit, edhe si individ, edhe si artan, edhe si qytetar. Atëherë, sa po përmendi zoti Shalsi që tha aktiviteti në Devoll apo disa riciklus janë në kufit e falimentit. Jam shumë dakord, mund të ketë problematika. Atëherë, ne pse mos i subvencionojmë këto biznese? Një, në 2013 dhe këtej me VKM qeveria ka ndaluar importin e mbetjeve. Një, atëherë kur zoti Rama thot, kemi 17% të sasisë së riciklimit të mbetjeve në Shqipëri. Ndërkohë që në 2013, 2014 ka qenë 10%. Në 2013 deri në 2016 do të thotë që ka hyrë në mënyrë ilegale përpunimi këtyre mbetjeve. Unë do t'ja demonstroj me fakte tani kështu po them këtu. Ky është raporti i zotit Shalsi që thotë importi ndalimi importit të mbetjes, ndalimi importit solli si pasojë që industria e riciklimit të punojë me 30%. Ky është raporti i Komisionit Mjedisit. 1. Ky është raporti draft strategjia mjedisore, urdhoni, ja ku e kini. Dhe shikoni çfarë thotë. Mbetjet, menaxhimi i mbetjeve në vend është akoma në nivele të ulta. Dhe sasia e mbetjeve që riciklohet është në masën 10% 2015-ta. Pra ky raport është i fundit. Pra neve presupozojmë që kemi 10%, zotria ato 30%, Edi Rama ato të 17%. Pra edhe këta nuk e din ku janë, e para. Më falni. Industria e riciklimit, lutem shumë. Bëj një skarim sepse industria e riciklimit një... sa përqind të GDP-s i sjell kapacitetit të tij. Sa përqind, sa përqind ka një mashtrim, ka një e kam zyrtare këtu. Ka një paraqitje. Unë kam zyrtare, kam zyrtare me fakte. Me qoftë se bëhet industria e riciklimit në Shqipëri, sa përqind i sjell GDP-s? Sa i sjell, ma thoni, ma jepni përgjigje. Bujësia i sjell 21%. Një sekond, çfarë para rregullsi? I sjell 21% të GDP-së së vendit. Çfarë para rregullsi? Pra, importi i riciklimit nuk vetë ta asnjë përqindshi. E qartë. Edhe këta e din shumë mirë këtë gjë. Pra, ne nuk kemi kundër këtyre sepse industria nuk ka nevojë, po jo për të importuar. I gjithë ligji legjislacioni shqiptar, konventa, nëse doni të fillojmë këta me konventa saka, këta nuk kanë ta kanë anashkaluar parimin e parandalimit të ndotjes së ambientit. Një, e kanë anashkaluar totalisht. Zotria këtu dhe gjithë bizneset e riciklimit, ora edhe këta kanë të drejtë, kanë të drejtë sepse vetë legjislatori nuk e ka bërë të gjithë qeveria. Pra ky nuk është fjala thjesht vetëm për qeverinë e zotit Shalsi. Kjo gjë është bërë që nga 2004 dhe këtej. Në 2010-ën, 2011-ën u bë ligji i parë për ta rregulluar. Këtë edhe për shkak të marrëveshjes stabilizimit asociimit dhe tani përpiqet në mënyrë të ligjëruar që ta të ligjërojnë hyrjen e mbetjeve të importit mbetjeve në Shqipëri. Ku është problemi në Shqipëri, të hyrja e mbetjeve për riciklim? Shqipëria 95% e energjisë energjisë elektrike e kanë nëpërmjet burimeve hidrike dhe ne përfitojmë kuota na konventa e
e OKB-s protokollit të Kyoto-s jemi bërë antar në Kopenhagen 2009. Në qoftë se ne do bëjmë të industri këtu, ne do kthehemi, ne do paguajmë për to kota, ndërkohë që fitojmë projekte përmjet disin tani. E para, ka vdekje na në instituti si do paguajmë? Nga organizata botërore e shëndetësisë, ju lutem, shëndetësi publik, e ke raportin e fundit, Shqipëria është në 5 vende botërore dhe ka 171 vdekje, ka lidhjen këtu, sepse standardet e riciklimit duhet të kenë ajrin e pastër. Do të do këtë. Këtë kjo logji, kjo logji nuk kam gjithë argumentat e veta zoti Bajsa. Sigurisht, po çdo më them kështu tash unë. Sigurisht tani Artan tha që ka hyrë ilegalisht. Ka bazon. Po e bazoi në dokumenta zonjë nderuar. Jo, ke ky është raporti strategjik që ka bërë zoti, e ka bërë qeveria zoti Shalci. Ky është raporti që ka bërë zoti Shalci. Mirë, do të deklarata që ka dhënë zoti Rama ke Facebook. Tani ta vërtetojnë ta. U është bërë trafik nga 2013 dhe këteja. Ose këta kanë garbuar te raportet, dhe ta kuptojnë biznesin që këta nuk janë serioz aty. Po. Prandaj edhe qytetarët, opinioni publik na ka dëgjuar ne këtë, se ne kemi parashikuar me fakte, me argumenta. Opinioni publik ju ka dëgjuar sepse gjithmonë keni thënë plera. Jo, një moment, flasim faktet, nuk flasun, ja ku janë faktet këtu. Plera ka thënë të dyja palët. Më falni, asnjëherë nuk kemi dhënë goj plera. A ka mundësi mbetje, i quajmë edhe mbetje, absolutisht edhe mbetje dhe si të doni. Po plera ka thënë, ka thënë kryeministri 2013, mos harron. Edhe i një pikë që ka mera këta të diskutojë dhe pastaj vim tek përgjigja. Jo, fillimisht unë doja të thoja, është ngritur problem nga ju që industria riciklimit ka nevojë, është në krizë. Mund të themi këtë? Po. Për një periudhë 2 vjeçare. Po. Tani mund duket pak shumë e çuditshme, ju nxorët këtë problem tani, normalisht një biznes kur është vërtet që kemi zgjerë tash, kemi zgjerë që në 2013. Duhet të përdori të gjithë mediat, duhet përdori ndërgjegjësinë publik. Për shembull, siç bëhen standat për punësimin, duhet vinë edhe kompanitë e riciklimit të bënin standat e tyre dhe thonin çfarë problematika kanë. Kjo për mua është shumë normale kjo, kur një problem. Ju nuk jetoni duke në Shqipëri, sepse un kur dal në rrugë, më thonë ja i gjaxhi që del në televizor. Që nga 2013, nuk kemi lënë rast, nuk kemi lënë mbledhje, nuk kemi lënë gjë pa i kujtuar qeverisë që ka bërë një ligj të tillë që nuk argumenton. Një sekond, ju lutem. Por ama ka një gjë tjetër. A mund t'i pyetni ato zotnit që keni afër që nga 2013 kanë bërë ndonjë protest për pastrimin e Shqipërisë, për menaxhimin e integruar të mbetjeve, për sigurisht mos kemi bërë nxitur, absolutisht. Po kemi mbledhur plastikën në pranë të detëve, sa fushata janë bërë? Unë vetë kam pastruar Tiranën. Mos më bëj. Për të nxitur, pranë është për seleksionimin e mbetjeve këtu në Shqipëri. Çfarë keni bërë ju si ne kemi bërë atë? Çfarë keni bërë? Po ja u them unë. Sepse kemi bërë projekte, është një problem që thonë nuk arrin dot të bëjnë ndarjen e mbetjeve. Më falni. Normalisht, doni të më dëgjoni tash, më pyetët, më dëgjoni. E para, kemi bërë projekte pilot në qytet. Në qytetin e Lezhës, 4 vjet përpara kemi bërë një projekt pilot ku janë ndarë mbetjet sipas ligjit të menaxhimit të integruar të mbetjeve. Janë ndarë mbetjet e thata, mbetjet e njoma. Kemi ndërtuar linjën e seleksionimit, të gjitha me parat tona, të gjitha me. Janë këto duhet të ishin bërë publike. Jo. Po në qoftë se ju nuk e dini, po nuk është fajin, në qoftë se nuk e dini ju. Sigurisht sepse juve ju intereson ky ligj më shumë të tëra për këtë punë. Juve ju intereson ky ligj më shumë dhe është në interesin tuaj që ju të flisni gjithmonë më shumë. Po nuk është vërtet. Jo, ju keni një gabim. Më falni. Ju keni një gabim në parim, sepse ju në qoftë se ju nuk e keni parë, s'është fajin. Po si unë jam persona e dytë apo ju them prit pra problemi i riciklimit ne na erdhi në opinionin se çfarë kemi bër ne me po ju them çfarë kemi bër me e dyta kemi bër disa projekte pilot në përshkolla në Tiranë, Durrës, çfarë rezultate kanë dhënë? Si ka shkuar? Ju thatë keni bër para 4 viteve. Të gjitha kanë shkuar mirë. Çfarë është bër? Por mirë është me fakte, me dokumenta, duhet nxjerrni tabela, të dhëna statistika. Jo thjesht shkoj mirë. Duhet të nxjerrni këto gjëra. Tani mund një sekondë. Jo, unë thjesht shkoj vetëm. A keni pasur publikime zotë? Vetëm, jo vetëm kemi pas publike, ka emisione televizive të tëra për këtë punë. Janë bërë emisione, janë harxuar, janë projekte të ambasadës zviceranë, të ambasadës kanadeze, më falni, suedeze.
të Gjermanis, janë disa projekte që ne kemi kënë parë. Ministri vetë dje tha, unë nuk ka, do me thënë, dhe unë duhet të informoj më shumë njerëzit për këtë gjë. Tha vetë kryeministri në lidhje me këtë ligje. Tani, ta sjerëm, sepse... Pa, shiko, procesi... unë nuk dua, do me thënë, që të nëzirë keq di këti, unë thjesht dua të sjerëm. Qarë, jeni në të... Dalja e njerëzve në protest, mund të thuet është njerëzit janë të pasjaruar. Okay. Mund tjetë dhe kjo, për shumbull, ose dërë tjerë. Okay. Letë qartësohemi që në fillim, nuk ka absolutisht asë një gjithë keqe të protestohet. Dekord? Ne vetë dhe unë, ju e keni parë, unë kam qënë protagonist protestash. Dhe lërë qoftë të duham të mbysim frumën e protestave. Madje ka një gjithë mirë që po ndodhë këto kohë, se si asë një herë më parë në 25 vite, po flitet për menaxhimin e mbetjeve. Menaxhimi i mbetjeve është një proces zinxhir me shumë halka. Është e pa drejtë ti thuash biznesit çfarë keni bërë ju. Që sigurisht kanë bërë, por është e pa drejtë aq më tepër unë, apo edhe pjestar të tjerë të shoqërisë, ti thonë biznesit ore ç'keni bërë ju. Pse s'merrni mbetjet vendase? Pse? Ju të tasheroj, të tasheroj. Pushteti lokal dhe pushteti qendror kanë dështuar së dhënë. Po pra, është nisma vetjake. Këtu po të them, këtu do të dal tani. Do të bëj diçka, kur jam i interesuar, kërkoj unë ta bëj atë gjë. Pastaj thuhet për biznesin nuk po ecën mirë. Në kapitalizëm, nëse një sektor nuk jep të ardhura, ndrohet mënyra e investimit. Shumë e thjeshtë. Jo, në rastin konkret ka një specifik. Në rastin konkret, politika ka marrë për si për të bëjë një ligj për menaxhimin e mbetjeve. Ku është përcaktuar ndarja e mbetjeve në burim? Mbi bazën e atyre që shkruen dhe atyre që thuen, por që nuk bëhen realitet në të vërtet, industria e riciklimit ka marrë për si për të bëjë disa investime. Pushteti vendor, pushteti qendror, kanë dështuar për prej shumë vitesh të ndajnë mbetjen në burim dhe t'i japin lëndë të parë kësaj industrie. Kjo industri nuk ka fare leverdi ta marri lëndën e parë nga jashtë. Madje ka kosto më të lartë duke përfshirë dhe transportin. Qofse ka njerëz të interesuar për mbetjet vendase, është pikërisht kjo industri. Dhe këtu po hym tani, çfarë ka ndodhur pra? Në radhë parë një herë duhet ta kuptoj dhe bëra një ndërhyrje, të kërkoj ndjesë nëse të ndërpreva me pa të drejtë, por e bëra ndërhyrjen di pse? Ekipi brenda ka në krye një zonjë shumë të nderuar, rezistencë që para 90-s dhe mbrazë 90-s me cilin debatojmë. Integritetin e cilës un as nuk e kam vënë dhe as nuk kam dërmend ta vënë dyshim. Por ama disa individ që janë shfaqur, si ai Rugaçi që u shfaq ke televizioni juaj përballë një profesori nderuar, siç është Besnik Bare, nuk e di, jo, ta themun. Ai doktor, ta themun. Lem to se nuk ka nevojë të fyesh njerëz votë shans. Kapitete për palën tjetër, i lem. Ai qytetar më nderuar se ju që jeni atje që presupozoni se bëni ligjet tuaja. Keni pas një moderator që ka bërë një ndërhyrje. Po, ka ndërhyrë, po. Dhe nuk ishte fare normale, ajo. Dhe në qofë se aji është përfajsus i ekipë, se nuk e di kujtë është. Ja, është përfajsus i organizatës politikë. Qarën si e ka i qytetar që protestuar? E cila ka i bja qytetar që tarë të reguar me sheshës? Marovë të shqipë. Ka themun. Pse e thashtë? Pse e thashtë? Pse e thashtë? Kaca. Disa respektojnë, disa nuk respektojnë. Kjo është normal. Në radhë parë duhet bimë, sepse ka përfajsus të ekipit që ka thonë asë ma ndjen fare për industrinë e ciklimit. Ajo që është në fillim dhe duhet kuptuar drejt është nëse duam një vend të pastër, nuk mund të ndodhi pa një industri riciklimi të fuqishme. Dhe këtu duhet bimë dakord gjithë. Këtu jemi dakord gjithë. Europa, vendet e zhvilluara, dëshmojnë se pastërtia e një vendi është e lidhur domosdoshmërisht për drejtësi. Strategjia do të fillojë nga vendi, pastaj pas një vendi tonë, pastaj fillojë nga vendet na jashtë. Pastaj një vendi tonë, pastaj po importonat. Ju me drejtë thonë që tani është bërë mundur që bashkitje na. Pastaj ja vetë këtu në durr, janë kundër biznesit që kanë mbledhjen e durr. Ose fusi debatin këtu në lirash. Tani që ti ndajm pak gjërat, pra, bim dakord që industria ricikluese është domosdoshme? Bim dakord, po nëse një sekond.
E dyta, se këto 3 vjet në përzyrat e shtetit, dyta, është ndar veç letra, dyta, a i zotëria dyta, do e kishte dyta, ndoshta kapacitetin tani, në mundur. Do dimi gjë, sepse në qofë se do shifni statistikat, në qofë se do shifni statistikat... Nuk e dini, që, më falni, nuk e dini, që ne në për shumë ministri kemi që me parat tona kosha. Për rezultat, fajnja ka në pushtetarë, të nuk ka në qytetarë. Mm. Gjo, fajnja ka në ataju, zotë e shalë, ju kini të drejt, unë jam e ju, atë problemi të shkojmë, duhet të shkojmë, duhet të shkojmë në një hapësirë. Nuk ka rëndësi që apune, unë kras me argumenta këtu. Gjo, argumentat nuk janë ato fare, fare, ato janë zyrtarisht, ato janë pralla. Kushtë të doj zyrtarisht janë këtu, publikisht unë zdalë më në media në qo se këto nuk janë zyrtarë. Do shkojmë në... E një taj që duhet lejë dhe për ty, zotri. Edhe jerë, ju lukë. Baj fjallin, qo se këto se janë vërteta, do dalë shot jo në media. Artan, të lutëm, do shkojmë në publicitet, do rikësemi dhe edhe njerë ju themi, lutëm, përqëndrojmë të argumentat me pika, se sa po fillum kush është njerë. Shkojmë në publicitet dhe këthejmi me njerë, vetëm pak publicitet. Pak publicitet dhe këthejmi. Mirë, ne kthehemi përsëri bashkë në studio, edhe pse debati i vijon, do donim të ishim më konciz. Ju lutem, pyetjet që keni për zotin Shalsi, por edhe për zotin Balca, ju lutem, më konciz në atë që të shtrojmë për diskutim. Pyetja është e thjeshtë, do të ndalojmë importin e betave të 300 amendamentin aku vendi. Kjo është kaq. Dhe të gjejmë zgjidhje, të gjejmë zgjidhje për biznesin, fal. Fal. Kërkoj ndjesë. Kisha një pyetje. Domethënë, pyetja teza juaj zonë shaqë është mund të ishte subvencionuar biznesi riciklimi derisa ne të ishim gati që ti plotësonim me sigurisht, absolutisht. Ky është parimi. Absolutisht. Sinana, do ta bëjmë kështu tani, nuk ka rrugë tjetër. Ligji i importit të mbetjeve është bërë që edhe të ndihmohet industria riciklimit në një farë mënyre, por nuk do ishte më mirë që ne të përgatitheshim me një plan konkret dhe me rezultate të ndarjes së mbetjeve këtu, të arrinim këto dhe pasaj të shkonin të kjo faza tjetër. Shumë faleminderit. Dhe më falë, edhe diçka dhe unë jam pak më pëlqejnë shifrat, dua gjëra konkrete dhe dua dhe të vinë raporte dhe studime mujore për këtë çështje. Gjithashtu. Okej. Okay. Do ishte ideale që industria e riciklimit në Shqipëri të furnizohej me lëndë vendese. Do ta donim dhe po luftojmë fort që ta bëjmë realitet këtë gjë. Në strategjinë e pastrimit të Shqipërisë ka disa komponentë. Ndarja e mbetjeve në burim është një nga që është dhe faktor suksesi. Për sa kohë nuk e kemi bërë të mundur këtë gjë, menduam të japim pak oksigjen industrisë ricikluese në mënyrë që të mos falimentojë. Na intereson të jetë në Shqipëri, të jetë fuqishme. Është i përkohshëm oksigjeni. Jo, një sekondë, sepse se dua të afus këtë, se ka lidhje me ndotin. Procesi i riciklimit krijon ndaj ndotin e vet. Gjithashtu, nuk është që është proces me ndotje, ku shkrihet, kur bë. Keni parë ndonjëherë? Kemi ndonjë. Keni qenë në një vend në ndërmarrje? Kemi ndonjë raport për këtë normat sa mund të ndosë një fabrikë ricikluese, a i ka përmbushur ato norma? Më falni, këtë më falni, këtë mund të përgjigjem? Jo, kemi ndonjë, sepse the një diçka që është e rëndë. Po. Dakord? Po sigurisht. Pra, keni një konstatim tëndin personal se pyetja është, ke parë ndonjë fabrikë riciklimi? Ndotja, nuk është ndotja gjithmonë që edhe pak tym kur të quhet ndotje, në vizituar ndotje e pranueshme. Po dakord, do të thotë rregull bash punon. Ke vizituar një fabrikë riciklimi, pyetje konkrete? Un pyeta, prandaj pyeta që të sqaron. Jo, kam unë. Jo, jo, nuk e sepse e di çka ka ndodhur, nuk ka ndodhur gjë. Edhe në pjesë shoqërisë civile. Dakord? Pyetja, nëse keni parë ndonjëherë me sy tuaj fabrikë riciklimi, nëse keni parë ndonjë emër sy tuaj landfill, nëse keni parë, kanë qenë jo, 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 jo. Pra, nëse ju bëni një pyetje, në rastin konkret, e keni pas mundësi ta shihni, se u bën një akuzë shumë e rëndë një nga ricikluesve i tha, ti ndot komplet zonën e Kamzës, tymi jot që del nga fabrika, dhe ai e sfidoi dhe i tha, brenda 2 javësh po presim fabrikë për të parë. Me që kjo është do të japi përgjigje. Është krijuar një mendim në opinionin publik, më fal. Dhe unë do doja domethënë që për këtë të silleshin raporte, të silleshin ku janë të gjitha fabrikat e riciklimit, të çfarë riciklojnë. Po të vijnë në opinionin publik. Më falni. Në opinionin publik janë fabrikë, të lutem. Të lutem, ju flitni. Fat ku të silleshin? Më falni, edhe unë thjesht dua të sqarohem, nuk është se kam. Mos u mi, po ju sqaroni, ju pyetni e shtronin në mënyrë tillë. Ti silleshin kujt?
të bësh. E kemi, më falni, po ju tregoj për të nxjerrë. Ju lutem, mos t'ja çoj minuta. Pyetja është. Jo, jo, sa ndotje ka? Jepni përgjigje sa ndotje ka? Ka që thjesht është kotëshi në 13-ën, në 2013-ën. Oferta parë që kemi bërë ne, po, si shoqata e ricikluesve, i kemi thënë të gjithë zotrive të ekipit, urdhnoni, shihni fabrikat tona. Kemi leje të mjedisore. Bëjmë raportet 3 mujore, kontrollohemi nga organizma ndërkombëtar. Jemi certifikuar me ISO. ISO nuk ka asnjë kompani shqiptare, janë të gjitha ndërkombëtare. Pra, kompanitë tona funksionojnë me këtë rregull. E dyta, ja u përsërita, shumë ndërmarri riciklimi eksportojnë në Europë, eksportojnë ke Benzi, eksportojnë ke Volkswagen, eksportojnë ke Fiati. Pra, a e mendoni në njëherë që në një nga këto ndërmarri mund të pranoj diçka që është jashtë standardit? Jo, prodhimi dakord që është brenda standardit. Një sekundë. Në qo, a, por ju këte nuk e dini ju. Këte nuk e dini që unë e kam skjaruar një 20 herë këtë punë. Në qovë se fusim një ton letër, prodhojmë një ton letër. Okay. Me përjashtim të firot më tjenë lakështirë. Artan, Artan, nuk e di, ke diçka, edhe diçka tjetër në mënyrë që të përgjigjeni ta ma. Po. Se po i tregoj e diçka e dirit për të mund të atë në vetë. Po, pra, kam raportin ja këtu, ja këtu gjitha. Lexojeni këtu. Jo, lexoj ti lutem se një stasi e konsiderueshme mbetesh qarkullon në rrjetin hidrik dhe duke kryer një stres potencial ndotës, duke kryer kështu veçanërisht në degradimin e zonave të mbrojtura bregtare dhe ulur hapsinë e tyre ripërtërisë. Do të shpjegoj çfarë raporti është, sepse janë të paqartë zotri. Cili problemi është? Ju thoni është zyrtar, cili është? Ja pra, draft strategjia ndërsektoriale 2015-2020. Draft strategjia. Strategjia, draft. Draft. Po pra, po është zyrtare kjo. Po një, një sekundë. Edhe të 2013-s keni të njëjtën gjë, keni zyrtare se ka dalë nga pokta aktor. Por një sekondë, se çfarë do të më thoni? Ne gjeni paragraf. Atë, mos gjej se fjalë se nuk gjej dot aty. Paragrafet janë këtu, merre këtu edhe sjero veten tënde. Pushtet, kjo është mana Ministrisë së Mjedisit, ky raport. Na faqe Ministrisë së Mjedisit. Është draft raport apo jo? Po le të jetë. Po pra, po është zyrtare, po në mënyrë zyrtare këtu. O zotë, draft raporti, atë jeni jurist. Kur thotë draft raport, nuk është i aprovuar. Është zyrtar, ky është zyrtar. Të dhëna statistikë. Sigat janë zyrtare. Është kategori juridike krye ka bërë. Tani ta mbaroj fjalën. Unë di problemin tuaj dhe ndjej keq për të. Tani un kam një pyetje. Zgjidheni këtë punë atje me qeverinë. Ka kohë të lexoj. Lexoj që janë lumet janë të ndotur. Problemi këtu është, problemi është edhe mi thell këtu. Vetëm koncit lutem, mos e sqeni. Po, problemi është mi thell. Legjislacioni këto 26 vjet në Shqipëri nuk është problemi vetëm te kjo qeveri që është tani. Edhe qeveria paraardhëse, po edhe politika 25-6 vjet ka lobuar keq për këtë gjë. Pra, ne nuk e kemi në të drejtën në penale, në kodin penal, ndotjen e tokës nuk e kemi. Ne ndotjen e ajrit si vepër penale, edhe sipas direktivës 2008/98 për mbetjet, direktiva përsakton shumë qartë. Kur ka probleme me ndotjen dhe kur realiteti nuk përputhet me norma administrative dhe civile, ta mbaroj lutem, pa ta mbaroj. Po ju merrni me teori, kur mbaron është direktive e Komisionit dhe Këshillit të Evropës dhe thotë, kur realiteti i normave administrative dhe civile nuk përputhet me shoqërinë, pra ka probleme me ndotjen, implementohen normat mjedisore që cilësohen si vepra penale. Këto nuk janë cilësuar. Në nenin 201 të kodit penal thuhet ndotje nga çlirimi gazrave, lëndëve radioaktive e toksike. Pra, këtu nuk përcaktohet që ndotja e arit nga industritë etj. Të përcaktohet si vepër penale sepse thuhet kur kalon vlerat e përcaktuar me akt administrativ. Pra, edhe mbyllë edhe me këtë shembull. Ky është shembulli thjesht. Pra, me akt administrativ, çfarë thot konventa? Konventa thot kështu. Nuk ka nevojë që ti të përcaktosh normën për kufit e ndotjes. Mjafton që çdo qytetar të provojë që sëmuret ka një problem alergjik dhe për bombe për penale ta thot direktiva, ta thot Këshilli i Evropës, ta thot Konventa e Bazelit. Kjo është. Do ta skerojmë. Është lobuar keq, nuk ushtetut nuk është, nuk është si drejtë themelor. E ka Italia, ka Gjermania. Do ta skeroj unë. Nuk e njohin legjislacionin këta vjekë tani. Në Shqipëri deri në 2013-ën është lejuar me ligj importi i mbetjeve për riciklim. Ligji i menaxhimit të mbetjeve urbane është bërë me një fond të komunitetit evropian, me një grup specialistësh të komunitetit evropian dhe pjesëtar të këtij grupi kanë qenë shoqëria civile, ekspertë mjedisit, kemi qenë ne si grup interesi, ka qenë edhe pjesa politike. Po. Dhe janë bërë disa mbledhje. Po. Janë bërë disa mbledhje, kanë ardhur këto ekspertë në të gjithë ndërmarrjet e riciklimit.
Dhe un po ju them, shoqëria civile në këtë mbledhje nuk ka pas asnjë lloj vërejtje. Bile në vende vende ishim ne më tepër të vërejt kundër se sa shoqëria civile. Megjithatë, un dua të them një gjë. Kryesoria është kjo. Nuk ka një vend të botës sot që ndalohet importi i lëndëve të para. Lëndët e para janë në bursë. Dhe kjo llafe, kjo histori që është ngritur, kjo zhurmë e madhe që është ngritur pa një logjik, pa një, unë dua një shembull, për shembull, deri në 13-ën e krijuar, ka hyrë ndonjë gjë në Shqipëri që është e paligjshme? Një zot e di atë. Ja, ke raportet. Po jo të denoncuar, jo të denoncuar. Zot e di, haj duhet apo jo? Jo të denoncuar. Po nuk flitet kështu. Nëse flasim për tjerët, flitet kështu. Që ka hyrë kjo, është ky shembull, ky shembull. Dhe në qoftë se këto zotrit janë kundër kësaj, kundër kujt janë? Ora nuk kemi kundër biznesit ne, morë. Pse e ke shkuptoni ju? Ne duam t'u ndihmojmë ju e ke shkuptoni. Ora duam t'u ndihmojmë juve. Jo, morë, sot jemi ne ka administrata publike, institucione. Ky është problemi. Pyetje për zotin Shaj. Zoti Shaj, se sot Gazeta Panorama për shembull kishte një përballje të relacionesh për VKM-n e 2013-s, ku në njërin thuaj një gjë, në tjetrin nuk thuaj. Në njërin prej tyre thuaj dhe aludoi që ndoshta mund të ishte shtuar tani, nuk e di se është e vërteta. Thuaj që kur u mora vendim për ta ndaluar importin e çdo lloj mbetjeje në vendin tonë, ishte thënë që do të jetë një masë tranzitore për pak vjet. Ë, nuk dihet, ka qenë atëherë apo e keni shtuar tani për se ky dyshim ngrihej. Nëse për importin e mbetjeve, për lejimin e importit mbetjeve të ricikluarshme, që të jemi politikisht korrekt, është edhe kjo tranzitore? Ka kjo ndonjë afat që në momentin që ne do të jemi të aftë të përpunojmë mbetjet tona me planin e famshëm strategjik që do nisi vitin e ardhshëm, okay, të ndaloj importit? Në fakt, edhe duke parë tryezën e sotme, unë mendoj që shqiptarët meritojnë një debat shumë cilësor. Është mbjellur panik, qoftë nga padia, qoftë nga protagonizmi, e për një mori arsyesh gjatë gjithë këtyre ditëve. Vetëm disa ditë më parë ne kishim një kompani nga më të mirat publike italiane, në ambasadën italiane, që bëri një prezantim ku merdhi zor nga titullari, ku më tha: "Është vërtet thotë që ka një debat kombëtar në Shqipëri për materie prime sekondare, lënë të para dytësore?" I them fatkeqësisht po. Si ka mundësi thotë që debatohet thotë për lënë të para dytësore? E bëra këtë parantesë për të thënë që sot qeveria, ne jemi të përfshirë në një proces të menaxhimit të mbetjeve, që nga grumbullimi e deri tek trajtimi dhe depozitimi. Ky duhet të ishte leitmotivi kombëtar, që në fakt po merr dita ditës, po del edhe më shumë në pa. Nëse në 2013-ën kemi thënë një masë përkohshme, apo nuk kemi thënë se këtë po aludon, a është thënë atëherë dhe është hequr tani? Sigurisht në vitin 2013, edhe po të kthejmë kokën pas tani, do kishim bërë po të njëjtën gjë. E kam theksuar në vitin 2000, në vitin 2013, në vitin 2013, Shqipëria nuk kishte një bazë të dhënash për cilin shoqëria civile dhe specialistët ulërinin. Çfarë strategjie mund të flasësh, çfarë mund të diskutosh, çfarë politikash mund të ndërmarrësh? Në rast se ti nuk ke në 2013 nuk kishe. Tani, një më ka disa gjëra. Po çfarë bën këto 3 vjet? Ja po them, sa vjet tjerë do duhen që ne të arrijmë? Sot mjafton. E para se të nisa them, sa vjet do duhen? Un kam pyetur një statistikë. Të ecurisë së procesit të trajtimit të mbetjeve në Europë. Dhe ka brenda Gjermaninë, Belgjinë, Suedinë, Austrinë. Tregon se në për çfarë procesesh kanë ecur këto vende për të arritur deri tek themi 80% apo 80% të riciklimit. Është një rrugtim që ka nisur që në vitet 80. Një nga problemet e mëdha që kishte Shqipëria para 2013-s, nuk e ka sot, por nuk mund të bëhet efektiv më njëherë, ishte ndarja territoriale. Dhe e kam thënë, 400 komuna të vogla, të fragmentarizuara, me një numër të kufizuar banorësh, me një sipërfaqe të kufizuar, e kishin pamundur secila prej tyre të ndërmerrte një politik për menaxhimin e mbetjeve. Sot, pra duke filluar nga një vit përpara, ndarja territoriale është e tillë, 61 bashki, të cilat kanë mundësi të
hartojnë politika dhe të implementojnë. Nuk bëje mundur Elbasani me incineratorin dhe me lëndfiltin. Nuk bëje mundur Maliqi. Pra, nuk do bëje mundur kjo e fjeta. Pra, nëse dikush do thotë çfarë bët ju për një vit, unë i them, më tregoni një vend të Europës apo të botës, që paska bërë një revolucion të tillë, që brenda një periudhe 2-3 vjeçare, ka bërë. Pra, janë krijuar, një sekond, janë krijuar disa premisa, janë krijuar disa premisa të cilat nuk ekzistonin më parë. Se ju e pyetët zoti Bajza, po para 2013. Problemi është filozofik. Pra, problemi qendron në filozofinë. Meqense përmendni filozofinë. Se si menaxhohet qeverisja. Tani ka një diçka filozofik. Ka një diçka, sa më cilësor të jenë njerëzit që marrin pjesë në për debatet tilla, sa më të iluminuar, po sigurisht më, sa më të informuar, po merruni me lafe, po merruni me argumente se keni qytetar në rrugë, aq më cilësor të bëjë debatit, sepse më tha pra, po dalë qytetar në rrugë, 2013, zirë pa e do pamit e protestës, i keni qytetar në rrugë, tani puna është këta njerëzit që kanë dalë në rrugë, ju do i keni përball në rrugë, sa do të pa informuar, apo sharlatan, apo rrugashë, zoti Parruca, se lutem, po marim edhe neve kohë që duam se, po mbaruam, athe do të kemi këto njerëz, zoti Parruca, të lutem. Ka e problem të një që në demokraci, çdo njëri ka drejt në vogur, sa do idiot mund të bëti në unë, jo vetëm unë, cili do, mënyra filozofisë, të gjatëshëm, të informoj, cili do që ka pas, mënyra se si ishte në quar, se para se të mirat u ligje, zdi një farë gjë. Mënyra përdor, mund të përdorën dhe si lëndë për të prodhuar energji? Jo. Këto mbetjet që do me thënë, mbetjet që importohen, atë ne akoma ende ne nuk e dim cilat do janë, se s'ka dalë aktin në ligjor. Temi që është lista gjelbër, por lista gjelbër është shumë e shumë. Ato, këto mbetjet do përdoren për energji, se mund të ketë për shumë loja fjallës mund të jetë ke bashkë incinerimi. Dhe incinerimi që këto kene një tre nuk janë të përkufizuar. Dekord. Atëherë. Importohen vetëm mbetjet e gurta jo të rrezikshme të listës gjelbër si lëndë e parë dytësore për të plotësuar nevojat e kërkesave të industrisë cikluese të vendit. Kjo është e qartë? Neni. Pra, listës gjelbër, kjo është për qëllime riciklimi dhe përdorimi si zëvendësues të lëndëve të tjera nga burime jo të rinovueshme. Që është nafta, gazi, benzina. Pra, di ç'është kjo fjalë? Nafta, gazi, benzina. Kjo mund të përdoret. Ja të marr. Si është kjo se këtu më pas është paqartuar. Po, pra, po. Pra, me pjesën e parë nuk keni probleme. Dakor, dalim ke e dytë tani. Se kjo është ajo, djalli fshihet mbas detajeve, thonin se do të bëj para. Tani ne tham duhet të sepse ka edhe një shpreh, ka edhe një shpreh tjetër. Rruga drejt Skëterrës është shtruar me qëllime të mira, shpreh angleze. Dakor. Tani ta sqarojmë ato të përdorimi si zëvendësues të lëndëve të tjera nga burime jo të rinovueshme. Cilat janë burimet jo të rinovueshme? Është nafta? Po. Po. Nafta, gazi, mineralet, benzina, gazi. Po. Shkaktarët kryesorë të efektit serë. Po. Dakor? Pra, bota dhe Parisi i këtij viti në shkruan një marrëveshje si të emetohet një nga ato është dioksidi i karbonit. Pra, si të zvogëlohet. Azimi këtyre, më fal, ja ta mbuzë. Mbetjet që do importohen. Nuk do shkojnë te fabrikat e incinerimit të plerave që po ndërtohen. Atëherë thon troç, e thon qartë, e thon shkoqur. Pra, po mund të përdoren në vend të naftës. Rikuperim të energjisë. Do përdoren në vend të naftës. A do të ketë rikuperim të energjisë sepse po sigurisht e ka te azisimi, procesi azisimi. Jo, jo, jo. Një sekond ta dëgjojmë të përgjigjen. Pyetja është e qartë. Përdoren, do përdoren këto në vend të naftës. Jo, po jo, ju s'po përgjigjeni. Ka edhe një pyetje. Do përdoren këto mbetjet nga importi. Po Edvinska. Po pra, po, mbetjet nga importi. Po ngrihet incineratori i Fierit. E thën më troç. Do lejohet të sillet plera për incineratorin e Fierit? Jo, përgjigja është kategorike jo. Pyetja është, ke dhe bashkë po, ku do në Elbasan ku do përdoren? Në Elbasan ku do përdoren në vend të naftës? Zoti Shalsi. Mbetjet. Ku do përdoren në vend të naftës? I ka 13, ne në 3 për kusht. Ja sa ti përgjigje. Lutem se kjo se sa ti përgjigje Shalsi Parrucës, më pas edhe dy pyetjet tuaja. Një sekond. Sa ti përgjigjet sa? A mund ta di? Por ku tani? Tani, një sekond. Lutem. Vetëm tani se e dua këtë përgjigje. Dyshimi pra, dyshimi është nëse një sekond. Dyshimi është nëse plerat. Pra. Apo këto mbetjet e saj, mbetjet. Po, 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 po. Ashtu, shqyr. Mbetjet e riciklueshme. Do përdoren për incinerator apo jo? Jo, jo. Dhe u aludua
e energjisë. Një sekondë, është tjetër gjë. Një sekondë. Kjo është pyetja. Pra, jeni qartë, jeni qartë që nuk do të lejohet. Pyetja është kjo që po bëj unë. Pyetja është kjo që po bëj unë. Ku do përdoren në vend të naftës? A do të përdoren për energjinë, rikuperimin e energjisë? Po. Ja në një pyetje të përbashkët këta, të lutem. Kjo është pyetje përbashkët. Jo, s'është e përbashkët, un kam pyetje. Ka edhe një tjetër, okay. Absolutisht jam dakord me përbashkët. Thoni përbashkët. Jam dakord me pyetjen e kolegut. Edhe një herë, edhe një herë. Unë të them edhe proceset e asistimit, mos u shqetëso për mua. Çfarë në kupton kjo fjali? Ata kanë mundësi ta marrin. Jo më jeni sot. Po pra po. Pra, apo e shpjegoj, ata shpjegoj. Po përgjigjeni, kjo është puna. Po përpiqem, më thoni pyetje përbashkët, po ndërprisni njërin tjetrin. Pra ju thash pra, që mirë, përgjigjuni. Parisi 2016-s kishte një problem të madh. Duhet ta mbyllim. Dhe ishte si të ulim emisionin e dioksidit karbonit. Pra, fabrikat që përdorin naftën, gazin, mineralet, mos përdorin këto, po të përdorin edhe mbetje e landfillëve. Nga mbetja e landfillëve, sipas këshillit të Evropës, nga cili është procesi që nxjerr energji nga mbetja të importuar. Po këto fabrika, Për të djegur. Sjellim drum. Sot janë ndërtu 6 fabrika në Shqipëri që prodhojnë peletin. Dhe shteti jon, me atë ligj që bëm 13-ën, e ka ndaluar importin e prerjen e druve. Atëherë çfarë ndodh? Këto fabrika peleti sot në Shqipëri janë shitur me qindra stufa që ngrohin edhe spitalet me pelet. Në qoftë se ne do ta mbyllim këtë histori, nuk do bien pelet, nuk do bien mbetje druri, atëherë këto fabrika peleti do mbarojnë dhe në sigurisht në spital një sekondë, një sekondë. Jo, nuk keni kohë. Artan të lutem e fundit shkurt për shaltin. Sigurisht që këtu ka shumë probleme të mëdha, sistemi ligjor i akumuluar edhe në kohë. Drejtori, ju lutem, pyetje. Por po edhe zoti Shalci edhe zotërisë tjetër aty, nuk un jam njëri pa kompleksuar dhe pjesa nuk më shqetëson fare. Pjesa në mënyrë se si komunin tjetri me mua dhe me opinionin publik, ajo që un dua t'i bëj apel edhe qeverisë, edhe qytetarëve, filozofia politike që është adoptuar në këto vite, në mënyrë si qeverisur, është përdorë metode intruzionit. Metode intruzionit çfarë do të thotë? Për të zgjidhur një qëllim të caktuar, objektiv, përdorim një metodë tjetër. Pra, meqense falimenton zotria, aty që ne themi ta subvencionojmë, meqense e kemi vendin me plera, hajtë marrim me ca plera dhe të përdorim plera tu në Shqipëri. Pra, kjo mënyrë është një filozofi, që mënyrë e qeverisjes. Një ftesë. Ne i bëjmë thirrje, zotit Rama, ta tërheqë ligjin, ti ndaloj importin e mbetjeve, zotrin atje ta subvencionojmë. Ta thirrjen Artan, që ta kuptoj. Është për qeverinë, për të gjithë ekspertët. Sepse ta ndalon konventa, ta ndalon direktiva, integrimi, të gjitha marrëdhëniet. Nuk ka një vend të bëhesh. Përpos kësaj që ka probleme me ndotja dhe shëndetin e njerëzve dhe të individit. Neve na kanë stigmatizuar, sigur nuk e përkrajnë biznesin. Është shumë gabim. E përkrajnë biznesin edhe, sinqerisht, edhe na dhanë biznesin. Po të jetë me rregullat siç duhet, respektoj rregullat. Jo importit mbetjeve. Ka filluar zëri Amerikës së Shqip që duhet ta transmetojmë, kemi faleminderit që ishit me ne në studio në këtë debat. Këto biseda besoj do të vazhdojnë në ditët e vijim se nuk do ndalet këtu ky debat. Ju falenderojmë që ishit me ne. Faleminderit që na ndoqët zëri Amerikës.